duket nisja, ose nisja, tashmë jemi në muajnë korrik, sezoni ka nisur shpejt në Durrës, po si duket prezenca e pushuesve, janë të kënaqur, operatorët që operojnë me pranin, koha nuk është se ka mbajtur dhe aq e mirë në fakt. Nuk kam bajtur në Tiranë, në Durrës ka qenë në fakt shumë mirë koha për gjatë gjithë javës, pavarësisht se ju keni pasur rreshtje shiu, në Durrës ka qenë shumë vap, kanë qenë temperaturat e larta. Pas ka qelluar atëherë. Në fakt ka qenë mirë, ndoshta me rreshtje shiu sporadike, ka pasur probleme me për shkak të erës së fortë, megjithatë kjo nuk e ka penguar pushuesit në Durrës, nga Kosova, nga shtetet ndryshme të Europës, të cilat kanë zgjedhur pikërisht bregdetin e Durrësit për të kaluar pushimet, që të qëndrojnë bregut detit dhe të çirojnë pushimet e tyre. Operatorët turistik janë shumë të kënaqur, e kemi thënë në fakt përgjatë fundjavës të gjitha strukturat hoteliere janë 100% të rezervuara dhe në fakt e tillë pritet të jetë situata deri në tetor. Një augur i mirë është pikërisht rezervimi për muajt shtator dhe tetor, çka do të thotë se tashmë nuk do të kemi sezon veror vetëm për 3 muajt e verës, por një zgjatje të tij nga maj deri në tetor, sigurisht nëse koha do të jetë e favorshme dhe nëse ju nuk do të vini në Durrës që të ketë rreshtje shiu. Faleminderit Kloida.